بسم الله الرحمن الرحيم. نيرزيت كان ديليما سي كوشيان برفت ويتن dhe disa prej tyre mendojnë se njeriu në kozmos nuk është çënia më e rëndësishme. Këtë mendim me tekste veçantë e kanë ateistët. Ndërkaq besimtarët me tekste veçantë muslimanët e mendojnë dhe e interpretojnë atë që Zoti ka mësuar se nuk ka jo në tokë, por në kozmos, nuk ka në gjithësi krijesë më të çmueshme se njeriu. Njeriu është çështje e madhe, është çështje madhore. Njeriu është më i respektuari ndër krijesat. Allahu e do njeriu. Allahu e privilegjoi njeriu. Krijuesi suprem, Zoti i plotfuqishëm, njeriu e dalloi dhe i dha mendje. E dalloi dhe e bëri që të jetë krejt ndryshe për krijesave të tjera. Mirë po. Ne gjithmonë kemi dilemë. Pse jemi këtu? Dhe pse jemi krijuar? Sa që disa në pamundësi që të gjenë përgjigjen e duhur e mendojnë se janë tepër në botë. Madje disa prej tyre mendojnë se shkuarja e tyre në amshim është zgjidhja më e mirë. Ata këtë e bëjnë sepse nuk dinë. Nuk e dinë se qëllimi i ardhjes tonë në këtë botë nuk është që me çdo kusht ta gjejmë vetëm lumturinë, por është që ne të gjejmë ku e reflektojmë lidhjen tonë, besimin tonë në Zot. Nëse ne e dim këtë, e kuptojmë këtë, atëherë nuk ka gjë të hidhur që nuk mund të përbim, të kapërdim, të tejkalojmë, që nuk ka gjë të hidhur dhe të pa dëshiruar në jetën tonë që ne nuk mund të ballafaqohemi me te. Allahu i plot fuqishëm thot, wa ma khalaqtul gjinne wal insa illa liya'budun. Qëllim i vetëm i krijimit të gjendve dhe njerëzve është që ta njohin Allahun, të më njohin mua, thot Allah. Ne pra kemi arë këtu që të njihemi me Allahun. E kur të njihemi me Allahun, është mirë që njohjen me të ta kemi të arsimuar. Të mos e mendojmë se ne e njohim një diçka që është metafizike, është jashtë kapjes së shqisave tona, prekjes e tjera. Por Allahu është ai që ne duhet ta kemi prioritet dhe e duam më së shumti. E duam më së shumti më shumë se jetën tonë, më shumë se familjen tonë, më shumë se pasurinë tonë, më shumë se të dashurit tonë në përgjithësi. Dhe ne Allahun për hir të kësaj i nënshtrohemi, i bim në sejdë. I marrim urdhrat e tij. Ne Allahun e respektojmë në çdo situatë. Dhe merr një shembull kështu. Kur ndodh një goditje, ta marrim konkretisht vdekja e antarit të familjes. Po e them, vdekja e nënës. Nëna është njeriu më i dashur pas anës fetare, pra pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra Allahun, respekti ndaj pejgamberit, pastaj dashuria ndër njerëzit, dashuria ndaj nënës numër 1. Nëse nëna ka vdekur dhe ka vdekur në një moshë të re, kur ti ke nevojë ndoshta për të. Vetëm këtë lexosh kështu. Ka vdekur ai që është i dashur. Dhe atë e ka marr afër vet, atë afër vetes ti, ai që është më i dashuri. A ka vend që këtë ta lezësh në mënyrë armisore? Pra të jenë gjendje që në sprov të dish se më i dashuri Allahu të goditi në të dashurin, në të dashurën, dhe ti këtu e ke pastaj shumë letë që të thuash atë fjalin e famshme të Zotit jemi të gjithë dhe të ajtë do të kthehemi. Por këtë arsye njerëzit më të mëdhenj të njerëzimit janë profetet. E jo që profetet ishin profet sepse kishin një jetën më komode, përkundrazi, ata u sprovuan më së shumti dhe më rënd që është e mundshme të sprovohet njeriu. Por e mira e tyre ishte se ishin në gjendje të dinë qëllimin e krijimit. A kanë ardhur në këtë botë që të sprovohen, a kanë ardhur në këtë botë që ta njohin Allahun, apo kanë ardhur në këtë botë që ta ndërtojnë
e së ndërtojnë jetën e tyre e që pastaj të kenë problem me kthimin e shpinës ndaj të mirat të dunjas. Ata këtë e ditën më së miri dhe për këtë arsye qëllimin e krijimit të tyre, që është substancial, pra e ditën dhe e orientuan dhe kështu njerëzit bëhen të mëdhej. Pra jo vetëm profetet janë të mëdhej. Çdo njeri që e din qëllimin e ardhjes së tij në këtë botë dhe orientimin se ka do të shkoj ai, ka duhet të shkoj, dhe se vdekja, dalja për kësaj bote është e pashmangshme, atëherë vetëm lidhja me Allahun është ajo që ne na bën të fuqishëm e që kjo është edhe qëllimi i krijimit tonë.